ti marrë me rregull në Fushë Kosovë, për me i largu. Ashtu. Që sa mu jeni me mbeturina që nuk ju largojnë, ose sa jo? Bile që një muaj nuk janë qetë, pishin edhe dhe. Që një muj dit nuk largohen mbeturinat. Dhe e s'po kanë kohë se kenë fushata ku ta di unë. Për fushata milion mbeturina. Pa, e kanë harru. Kanë harrua. S'ki faja, për shembull, interesant po më këtë se tash qa shumë jeni lodhë dhe ju qytetarë më këtë ca krejt hajgare e shaka po bëni. Tepër pak. Po të përgjithshme. Hajde që po të pyes edhe diçka, nëse shkojmë edhe një herë në zgjedhje, a ishe dal me votu? Vallai, sa tek jam. Nuk besoj bile mos e mi lodhë. Si ishe dal, ja? Eq, mo, balta mo. Edhe shumë. Faleminderit, hajde, kalo mirë, faleminderit. Pra e pata të nevojshme me i ditë se shumica nga njëherë edhe qytetarët tregojnë sakt, po kur nuk i ke.